Lideri i BDI Sali Ahmeti në intervistën për RTK ka deklaruar se kryeministri i Kosovës Albin Kurti duhet të shprehet haptazi nëse partia e tij Lëvizja Vetëvendosje do të marrë pjesë në zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut. Duke komentuar takimin e bllokut opozitar shqiptar me Kurtin, Ali Ahmeti ka theksuar se deklarata e Mexhitit se Vetëvendosja do të bashkëpunojë me opozitën shqiptare bie ndesh me zotimet e kryeministrit Kurti para do kohe në Shkup se Lëvizja e tij nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut. Por, kjo që tha Zoti Mexhiti nuk përkon me deklaratën e Zotit Kurti që bëri në Shkup. Që Lëvizja Vetëvendosje nuk merr pjesë në këto zgjedhje. Po kjo thash si arriç, është lajmëri. Po, thotë, është deklarata e Zotit Kurti. Po, nëse ka, më thotë, strategji taktik që të kamuflohen gjërat, që të sofistikohen gjërat, nuk është mirë, ne thua gjëra të hapur, ne nuk na pengon asgjë. Të gjithë liderët e partive më të mëdha shqiptare dje ishin në Prishtinë, derisa lideri i BDI Sali Ahmeti ishte mysafir në RTK. Tre liderët e bllokut opozitar shqiptar Televizjes Evropiane për Ndryshim, Izet Mexhiti, Afrim Gashi dhe Bilal Kasami, si dhe lideri i AS-s Arben Taravari, ishin në takim me kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin. Në web faqen e qeverisë të Kosovës është publikuar fotografia dhe komunikata nga takimi ku ka marrë pjesë edhe këshilltari i Kurtit për Maqedoninë e Veriut, Bekim Qoku.